Mr. Star Trend, si që shikoni, këto puntata gjatë kohës e emisionit të Star Trend, kanë qënë të ri talentet të re në qytetin e Shkodrës, për firoj të quaj shu, qofshin në këmë, në kompozime, artistat e rinë të Shkodrës, që zgjedhin instrumentet të ndryshme. Kemi pasur këntar, kemi pasur vokalistet të reja, të rinë të cilët, artist që kanë marrë çmime, por jo vetëm brenda vendit, por më shumë edhe jashtë. Ndërkohë, sot do të jemi me një talent të ri të Shkodrës, e kemi mësuar që ndoshta në atonetet laj, por tashmë ai studion edhe në shkollën e artëve, që do jep një mundësi edhe më shumë për ta parë ndoshta më shumë edhe drejt kryeqytetit, por edhe një talent të cilin ai e ka zhvilluar shumë vite më përpara. Me ne është Aldo Marko, është djalin i cilin luan në Filharmonik, një instrument aq i bukur, por do të na flas përveç pasionit të tij, për vështirësitë, por sidomos pasionin dhe gjërat e bukura. Përshëndetje Aldo dhe mirë se erdhe në Star Trend. Përshëndetje, mirë se gjej. Faleminderit për ftesën shumë. Aldo jam mbanë në dorë Filharmonikën dhe ne kemi vendosur që përpara se të fillojmë bisedën, Aldo do të na luajë diçka apo jo? Po, asnjëherë nga Alberia dërgjonej, por në një version instrumental edhe do thoshe në një version me teknikë larg. Unë them ta dëgjojmë një herë, pastaj do ta komentojmë, si thua? Patjetër. Okej, në rregull. E dëgjojmë atëherë. Fillove të luash, më kuptova më një herë fjalët e këngës, apo të shikosh melodia, dhe më thonë që kishte përzgjedhur Aldoja. Besoj ata që e kanë dëgjuar këtë këngë, ka qenë ndër këngët më të klikuar, ndoshta jo pa qëllim, Aldoja ka zgjedhur ta sjellë në një formë më ndryshe. Unë jam e sigurt që po t'ja, do të thënë, pas emisionit, po t'ja dërgosh këtë video Alberis, do të jetë krenar me ty në këtë momentin që si ja ke sjell këngën asnjëherë. Oraj, ajo është rastia e çdo instrumentisti nëse vlerësohet puna e tij prej autorit origjinal pjesës që është marrë. Unë nuk e di sa e vërtet mund të jetë Aldo, por gjithë instrumentet janë të bukur, jo kjo është kjo pjesa e vërtetës, por Filharmonika, e kam thënë mirë apo jo, më duket pjesa e më e vështirë e një instrumentit. Të tyre instrument qoftë piano, kitarë, se cilat kanë përshtirësinë e vet, ata që i din, domethënë i përdorin i din edhe më shumë. Por nuk e di, fakti, nuk e di, jam mësuar ndoshta të shikoj më shumë në moshë të mëdhenj, por relativisht kaq i ri dhe në këtë mënyrë kaq perfekte është hera e parë që e dëgjoj. Them drejtën, është një diçka çose, unë them se është më vështirë se violina ose se piano, do dalë një pianist dhe do më thotë çe i do thon sepse s'është e vërtetë. Unë thash mendimin tim që nuk i luaj asnjë. Them drejtën,
Domethënë gjitha instrumentet janë vështira. Kjo ka vështirësitë vetë në aspektin e peshës, anën fizike edhe anën teknike nga ana agilitetit. Por pastaj edhe instrumentet janë nuk ngelin pas absolutisht. U bë kohë që merresh? Kam 10 vite që merrem me fizan. 10 vite, që do të thot tashmë për ty, këto vështirësit kanë kaluar, apo çdo herë ka diçka për të eksperimentuar? Jo, absolutisht, vështirësit, ato fillestarët janë kaluar patjetër, por nëse do më shikoj që më arrit më shumë, do të gjesh një goal, do thosha tjetër për më arrit dhe do hasësh vështirësit reja patjetër. Unë e thash që në prezantim që Aldo është tek Akademia Arteve, apo jo? Je te shkolla e arteve, konkretisht ke vazhduar studimet apo jo? Jam me studimet për degën fizionomi klasike. Të klasikja, pëse kjo zhjodhja? Po, është vetë një degë dhe me thanë për instrumentin e fizionikës që është disponibël në Tiranë. Për shembull, për mua që nuk i di këto llojet e ndarje, ose po ta bëj të pyetje për ta kuptuar ata që na ndjekin në këtë moment, që ndoshta ata që kanë pasion, janë të rinj, janë të vegjël, ta kuptojnë më mirë këtë pjesën se ku mund të drejtohen dhe si duhet të drejtohen. Çfarë dallon, sepse po ta shikosh, për shembull, un jam në këtë rast në rolin e një dëgjuese. Un kem piano, violin, fizionik, gjitha këto lloj, po ndalim konkretisht to kjo që po bisedojmë për ditën e sotme. Ku e dallon zhanrin klasik me ato modern? Pra sa e vështirë është i bësh to dy lloj dallime në këtë në kontekst të qoftë të një këngë, nuk e di, të një lloj luajtje të një muzike qoftë klasike, moderne apo të këtij lloji? Është shumë e thjeshtë, domethënë, sepse janë dy zhanre ndam. Qose unë them, gjosh një... Dallimi bëhet fjalë në luajtjen me fizionikë. Në luajtjen me fizionikë, qose unë luaj klasike, është një term që e ka përkufizu, do luaj vepra nga kompozitorët më të mëdhenj, Bach, Beethoven, Mozart, edhe në qose kaloj te pjesa moderne, unë do luaj këngë të reja që çdo i rinjë njerëz. Por një që nuk e kupton, nuk ka shumë vesh për muzikë, po ta themi, si arrin të dalloj ose një profesionist ti për shembull. Ke shkuar në këtë rast në rolin e një spektakotori. Nuk je ti në skenë, nuk po performon. Ti në momentin që dallon e kap me një herë në vesh, thua, "Oh, po është kjo?" Po, kjo dallohet, domethënë, sepse nga ritmika që është shumë bazë, domethënë se ka disa bëna specifike për secilën kohë, ku janë përdorur në klasicizëm, janë përdorur disa ritmika të caktuara, disa harmoni të caktuara, ndërsa në pjesën moderne tash i përdoret diçka tjetër, edhe bën kontrastin, edhe dallohet më një herë, domethënë. A do bën shumë vite që merresh me këtë? Të shohim shpesh herë në këto evente të ndryshme që organizon në qytetin e Shkodrës, të mbrëmje, por edhe me te, se tashmë është vendosur drejt krye qytetit. Ndoshta kanë mundësi shkodranë që ta shikojnë Aldon tashmë atje. Pse pikërisht studimet e larta për këtë instrument? Sepse, po ta bëjmë në këtë rast, jo pse jam kundra, absolutisht për kundra, zi të përgëzoj për këtë gjë, por për të kuptuar më mirë, sepse kanë nga ata që dhe më thonë mendojnë që pjesën e instrumenteve deri tashmë këtu e kanë ezaruar, kanë mësuar, dhe ndoshta nuk tentojnë, nuk marrin guzim që gjithë jetës, sakrificën, mund të themi studimeve, ta ndajnë vetëm tek një instrument. Jo, ta them kështu, unë kam 10 vite që merrem me fizionomi. Kam thuaj se një jetë që e kam ndaj jetën, dhe me thanë, me këte instrument. Ta shpus të ashi, është diçka që si të la tri pa hangër për shama, po është që... Pra për ty, është diçka që nuk duhet bërë. Dhe me thanë, edhe pastaj kjo pjesa që nuk e shikojnë të ardhmen të instrumentet të nërishme, ose se më përgjësi të muzika, po mendojnë që duhet ta shmangin pak arsimin e lartë. Do thosh atë kundër të kjo pjesë nuk është për gjithë, dhe më thanë, duhet njerës që janë shumë të ardhë në këtë pjesë, kanë vëndet pa pamë që të arrinë suksesë, në nërishë të bajnë mirë që e lanë, dhe më thanë, pa vazhdu. Por aman, që ose je i aftë, është fusha duhun. A do dim sot të drejtoj të pyetje, sepse kanë nga ata që ndoshta kanë 3-4 vite, 5 pak rëndësi ka vitet dhe mendojmë që kemi bërë mjaftuar, më kemi mësuar, pra, edhe ndonjëherë ky vetbesimi nuk është edhe aq i mirë, që do thotë pra Alda ka vendosur që e mësuara nuk ka asnjëherë fund. Ka ndonjë, mund të themi, lloj muzike, këngë, nuk e di, lloj, nuk di se si ti quaj që Aldo ja po ta luaj vazhdimisht atë melodi, nuk mërzitet asnjëherë. Ka patjetër, është zhanër, më saktë do thosha, atë që luajon është janë valsa franceze që nuk mërzitem kurrë. Pra, edhe janë shumë të veçanta. Edhe janë veçanta, është ajo pjesa e musetit që... Ka, ke ndonjë të më të përcaktuar, më të preferuar, apo i luaj me dëshirë të gjithë zhanrin francez? Okej, i luaj gjithë me dëshirë, por në qose do thosha, vetëm një vepër do ishte Argentina, se në këtë rast është në zhanrin e tangos. Argentina, se? Është në zhanrin e tangos, ajo vepra ma preferume, është Libertango. Ashtë ajo në cilën do thosha çdo herë do gjesha diçka të cilën më ripërsërit sepse muzikaliteti nuk ka fund. Muzikaliteti është një term sa i përket trajtimit të veprës,
edhe emocionit që ti përfshin te dhe ajo që ti transmeton tek të tjerët. Kjo nuk ka fund për vendimin tënd. Për shembull, shkodranët që na dëgjojnë në këto momente që e kush nuk e di që shkodranët dhe sipër muzikën popullore. Apo jo ando. Sa herë mund të kenë thënë ato ambiente, qoftë edhe familjare, raste familjare që mund të ketë Amal do na luaj diçka popullore, nuk I duam këto klasikët ne. Faktikisht në eventet Live nuk është se lëm klasike, lëm pjesë moderne. Pra, e ke kuptuar atë dëshirën e Shkodranëve që mjafton një këngë edhe ngrihen gjithë në këmbë. Ajo diskutohet faktikisht, pjesën Shkodranëve preferoj ta luaj këngë Shkodranëve për të luajë në një nivel tjetër. Në shkon tekst nivel tjetër. Shikoj në pjesën amator po luajn gjithë tash. Pjesën Shkodranëve sepse po e shohin se duhet të dallohet kjo amatorja që quan ti me atë të veçantën që mund ta zhvillosh. Kjo nuk dallohet, po nuk I ndjove dy apo. Jo, në mendjen tënde. Si mund ta bësh ti këtë diferencë, po them? Në diferencë mund ta bëj në aspektin teknik si instrumentist, edhe mund ta bëj ndryshme për ty që audiencë ku mund ta dalloj në këtë lloj profesionistin nga amatori. Ja, ta them unë ty tash. Një person I cili lun në mënyrë amatore, e vjen në mënyrë suksesit që ka është pasi dy persona ose më shumë të kenë pi nga një gotë edhe kenë orën qef, edhe tash nuk është efekti I tyre më. Nuk është në efektin e muzikës. Pasi kanë birë dy gotat e para, të rakis, po thot Aldoja, unë nuk e di sa vërtet është. Këtë do të konfirmoj Aldoja, më shaka. Mund ta kuptoni se nga dallon ajo. Por un jam I aftë që edhe pa pi ndoshta pa fillu ajo pjesa e efektit pirjes, t'jap atmosferën tëme, sepse ajo është mini hipnoz do thosha, edhe është Cila është ai ritëm muzikor popullor shkodran shqiptar që ta kërkojmë së shumti? Që thon, "Ah, po këtë, edhe këtë duhet ta luaj edhe sot?" Jo. A ka ndonjë të veçantë apo përgjithësisht? Shkodranët janë gjithashtu 7-18 tezë nëse flasim në aspektin teknik. Pra që janë të lehta. Janë të lehta, me thënë drejtë, nuk janë shumë vështira, por këto klasike lulebor, domethënë nuk vdesin kur. Fak se di pse e prisja përgjigjen e luleborës. Nuk vdes kur. Po në Tiranë, I duan këngët shkodran apo nuk ndoshta nuk kanë tentuar deri në atë mas për t'i kuptuar. Kena tentuar, domethënë, sepse unë luaj edhe me band, nuk jam solist. Kena full një numër të saktum këngësh, por jo shumë, sepse edhe ambientet ku ne lozim janë përfshim jo vetëm nga Shkodranë, po ka raste që janë Shkodranë aty, edhe atjerë habiten edhe ato menagjerët e pubi se si ka mundësi një këngë dhe me thanë për jore të bëjka shumë efekt në kryqitet. Por... Mos ndikon ai kontesti popullor. Ai është gjithmonë, nuk e di. Unë them vetëm nga eksperjenca që kam parë këto vite, relativisht mjafton, nuk e di si të quhet një korzanore, si quhen ti këto, qoftë një lëvizje. Domethënë luajtje, si quhen në gjuhën e filharmonikës apo një lloj? Një lloj domethënë. Një lloj. A okay, janë përgjithshme. Mjafton vetëm një popullore, domethënë vetëm fare për ta kuptuar dhe të gjithë në këmbë pastaj. Nuk e di, aq shumë e duan shqiptarët muzikën popullore se nuk tipën drejt. Ashtu një keq kuptim që ndo këto, nga pjesa folklorike tek pjesa popullore. Pjesa folklorike dihet se Shqipnia e veriut ka lahutën në qiftelin, ndërsa pjesa jugore ka këndimin me shumë zë. Popullori është një diçka që erdhi më vonë si pasojë e nevojës që në ambiente shumë vogla të ketë edhe këngë ku zhvillohen, ndërsa ato ishin pak më të përgjithshme. Popullorja ka gjetë shumë përkrahje, sidomos në Shkodër, domethënë ka një repertor prej 700 këngësh, me sa dijon, ku 400 diskutohet që nuk janë me prejardhje origjinale shkodrane, por janë të influencuar nga pushtimet e tjera siç është perandoria osmane. Që është shumë e rëndësishme. Po thua pra që e kemi të marrë diku tjetër. Po thua vetë Çaldo, pse do ta çosh nga Tirana aty në Shkodër? Disa, pra në këtë vështrimin tënd nuk janë të tona, të thua. Janë shumë të ndikuar disa. Ka pjesa tjetër që janë. Pse mendon se janë të ndikuara? Ku I kupton ti se janë ato as të ndikuara për shembull? Sepse bëhet analiza e veprës që çojmë ne në studime dhe kjo analizohet me mode dhe nga kanë origjinën se cila melodi do të thosha ma shkurt dhe me thamë kështë në temat jemi brënda, të gjithë që... Jemi brënda Balkanit dhe Serbi, Turqi, Shqipëri, të gjitha me I mbarojnë. Po. Kisha fjallin të krima të këngë të gjithë modë. Ki realizuar mos ga boj dikun për festa në atmosferë kryshlinit di shkatë të ndën, apo jo? Po, kena zhvillu një... Do thosha gjerimet të një klipit All I Want For Christmas Is You, Mariah Carey. Ishte nevojshme sepse po shikoshim gjithë festimet që po bashin gati, fishek zjarët u në lunë faktikisht për fund vit,
edhe gjithë përbashin dy njët drejt lokaleve dhe instrumentistët nuk posilnin diçka të re. Edhe erdi si rrjedhoj e kësaj që letë sjallin diçka të re, ishte zgjedhje momentalit që për një gjoshim disa kanë, u klasifiku kjo dhe gjithash procesi studios Brainstorming Records. Do thon studia që un jam producent. Ndërkohë mendosh të risjellësh diçka tjetër, ndonjë ndonjë luajtje re, diçka versioni ndonjë muzikë këngë, nuk e di të këtij lloji. Do ket shumë të tilla, por shpresojmë që të sjellim diçka kompozime të reja origjinale, tek kjo shpresojmë. Dhe Alve apo tenton të thotë jo të imituar dhe jo të kopjuar. Po sa fort im shon kësaj. Originaliteti është e vetmja për cilën do ta meritosh ndoshta atë famën që do të më marrë një artist. Ndryshe nuk e du famën. Nuk e don. Domethënë thjesht duket se jemi tek fama. Ndoshta është pak herë të flasësh për famën, Aldo është akoma e ri, aq më pak mund të themi që po ta shikosh qyteti Shkodrës dhe Jemetej nuk ofron edhe shumë mundësi promovimit të këtyre të rinjve. Gjithçka e bëjnë vetë detyrimisht, por ideja e çdo artisti Aldo, qoftë në këtë fushë që je ti apo në këngë të këtij lloji, aktrim, poezi, të shumë zhanrave brenda fushës së kulturës, relativisht, do ja është një pyetje që jo bëj shumë shpesh dhe të rinjve që kam në studio artistëve të rinj po i quaj, fama, sa të pëlqen? Kush nuk e do famën? Jo, ka dhe nga ata që nuk e duan. Klasin realitetin. Ka nga ata që duan profesionin, pasionin, por je shpesher famën. Ka, sa të duash, edhe artista marë komentarë. Nuk po flas vetëm për Shqipërinë. Ato pastaj kjo është dëshirë individuale. E di për çfarë thu, për cilë artista, domethënë që ndal me këto tema që nuk e dua famën, por një artist e ka nevojshëm famën. Një artist që s'ka audiencën e vet, është i dështuar apo jo, nëse nuk ka një numër personash të cilët e njihen vazhdimisht në çdo event, në çdo krijim ti, tjerë ai nuk ka famë, nuk ka sukses. Si mendon ti? Famë sukses shkumbash. Je akoma, ndonë se ke ko që luan me instrumentin e Filharmonikës, por në më thonë, e ke kryuar në mendjen tënde, pasaj po t'i theme dhe në fund, se po t'i drejtoj gjitha këto pyetje, e ke kryuar në mendjen tënde një ide ndoshta në mënyrën se si mund të arrish, nuk po them famë, se ndoshta është edhe pak fjalë shumë e madhe, të kryosh njohje brenda atij rrethit që ti do. Faktikisht, është shumë e thjesht, vazhdoj të punoj me këtë instrumentin këtu që sa po luajta dhe besoj që do shpërblehet puna. Meritat e gjithë punës dhe sakrificës besoj se do shpërblehen dhe do konvertohen në këtë pjesën e famës ndoshta. Çfarë shikon si konkurrencë Aldoja? Konkurrencë, okay. Jo vetëm për takti lloje, thjesht në tregun e kësaj ti profesioni mund të themi. Në zhanrin e artit në përgjithësi do thosha. Konkurencë shoh vetën, domethënë shoh limitet e mia. Shkon tekst vetën. Limitet deri ku do shkoj, domethënë. A do jemi aftë të thyrë dhe këtë barierë që e kisha pak më përpara? A do arriti si ato orë studimi që kam lanë më përpara dhe të shkoj me tutje pra? Deri tani çfarë, se po fletë, i akoma i rije, ndoshta këtu dalim me pak edhe tek vështirësit e këtij instrumenti, çfarë barriera është ka kaluar deri më tani në të treg Aldoja? Pra, si quhen barriera, sepse dikush na dëgjon këto momente në barriera ka çdo profesion, ë, çfarë do lloj pune, shkolla, arti, muzika, gazetaria, të gjitha këto fusha kanë vështirësi, si të bukur kanë edhe barrierat e vet. Por deri më tani çfarë barriera është i pasur ti si Aldo? Do të thonë, do ta nis kështu. Kisha 10 vite që studiova fizionik, por kam mbas 5 vitesh kam arrit dal në koncertin e parë. Kjo është një ndër barrierat më të mëdha që mund të ketë një artist. Daljen nëpër koncert e mundsinë për të dëgjuar nga të tjerë. Në fakt këto e thon shumë artista të rinj kryesisht në Shkodër, që thotë, "Okej, ne kemi pasionin, punojmë, studiojmë, nuk është pak 10 vite, ndërkohë vazhdon akoma dhe të studioj, pra i ke kushtuar gjithë jetën ti instrumenti kaq të rëndësishëm, por mungon promovimi, që do thotë mungon hapësira e promovimit për këta të rinj." Dhe është interesant Aldo, se të gjithë artistët të rinj të Shkodrës më thon po të njëjtën përgjigje. Domethënë ne duam, kemi dëshirë, përderisa i kemi hyrë këtu fushë, e kush nuk ka dëshirë, po ku? Kush ta shoh? Ku të promovojmë? Vahemi. Edhe ka pasur shumë raste që artistët i kanë promovuar vendet e tjera, pastaj i kemi vlerësuar në ndonjë rëndom duhet ta pranojmë. Do është vetë. Ke ndonjë vend sken po e quajmë, hapësirë, nuk e di që Alto ke mendon në të ardhmen ose ka dëshirë të arri atë vend? Shiko, po flasë bësh edhe jashtë vëndit, jo për nga Shqipëris. Unë nuk e mendoj që Shqipëria është e dështume komplete. Jo, absolutisht nuk po themi edhe ne. Duhet nga kuptojnë, absolutisht që jo. Shqipëria është shumë e bukur, po flasim edhe për të mirat, por edhe për ndimese që mund të javim të rinjve. Por unë mendoj që gjithë këtë të vendosim dobit vendit tonë, pese që skenat të huja janë shumë pëlqyme nga gjithë ne.
por le shkrim ta marrim një eksperiencë atje dhe të vim prapë këtu. Ai do të kam dëgjuar gjatë një bisede që thoje që dëshira ime, nuk e di ndoshta mund të kesh edhe emocionale atë çast, ndoshta është akoma mendon ashtu, që ki thënë që bashkëpunimi më shumë si do të kisha dëshirë është më këngëtar Shkodran. Pse kjo dëshirë? Është vërtet. Jo ta them kështu, jo vetëm me këngëtar, por edhe me instrumentistë. Kryesisht, domethënë me Shkodran, me Shkodran do të bashkëpunoj, sepse vetë kam pas shumë pengesa drejt suksesit, ndoshta drejt publikimeve, materialeve dhe që arrija një audiencë të caktume. Nuk po flasim për shifrat mana, por një audiencë. Shumë problem të madhe kena dhe shumë tri tjerë, dhe më thanë, si që thome deri tash artistat tjerë. Unë e kam mundësin që më hanë emri te mu dëgjuat dikush tjetër. Kura kam këtë mundësi, ma mi e jep një Shkodrani, dhe më thanë, se se më dikush tjetër. Për që mundësin, rasta, mund të përmendëm do një emërn që më ndonë t'i realizosh këngë të një instrumentale o diçka? Jo, shiko... Ke ndo një të preferuar, ose ke ndo një që ti do të bësh pjesë e ti dhe me o thënë. E shikon që me atë, ose mund tjetë qoftë mashu dhe po themë pak rëndësi ka e, këngëtar ose këngëtar dhe me te instrumentist të ti loji, që me ndonë ti si ndoshta me atë mund të bëjt diçka që unë mund të vlerëson dhe mund të pëlqejmë ka publiko. Pa tjetër, sepse një label nuk përbohet nga një person. Edhe ma përpara ato është Brainstorming Records. Në labelin tem, dhe thënë, janë shumë qunë dhe goca talentu. Super talentum, që ndoshta nuk janë një gjuhë deri më përpara këtu. Por besoj që do ju një gjuhë të zani më vonë. Po t'ja përmendëm ato emra pra. Okej, okay, mund t'i përmendim dhe më thanë. Është një person super talentum se i përket anës producentave, Deo Marko, ama Deo Marko, e përshëndes, pjesë e labelit. Mos është gjë se të një një bje më keni? Jo, jo, jo. Apo Marko ka shumë në shkodër? Ka shumë shkodër Marko, dhe më thanë. Tek Shkruz du përmendje që është shumë interesanta kjo pjesë, sepse një në interesanë anë letrarë kjo pjesë. Rozar John Rekaj, super talentum në aspektin e letërsisë. Instrumentista tjerë që... Pra, janë emra të rinë, po t'i përbledhin, janë emra të rinë të cilë ti bëndonë, po të kenë diçka, dhe përthë një dimes, ata mund të bëjnë diçka më shumë se tjera. Unë mendoj se ato ka një armë, një tarë me ndritur. Si do që të shkojnë puna, një moment do vi që do shpërtheja jo pjesa gjithasaj punë që kam ba deri tash. Ako, ata që ne do zhvynë në këto momente, Shkodranit e din, jo vetëm Shkodranit, por po flasin publiku, po e përpëshit gjithë, e din do shta mundësin e promovimin. Por në këtë rast po bëjnë një piti që mund të bëjnë një pakic e këti publiku, një pakic e kësaj audiente, që mund të thonë, po ka atë rinë ndo shta e shojë që mundësia, por këmbullin më shumë në atë që ta rinë diçka. Ti si shikon, a duhet të jetë paksa dhe këmbullja individuale e një artisti? Pa tjetër, sepse ne kena fol me temër përgjithshëm, artista Shkodran. Jo, po flasim tërsi artistat të rinë. Këtë pjesë dhe më thanë, artista të rinë ka dhe prej atyre që mendoj që se meritojnë as pak as mjë një gjuajnë. Për shumë, kush mund tjetë? Se Alde nuk dhote emra, e si ta thot. Na thua një që se merita, mos apo e emri, s'ka të problem, nuk të dëgjon në kush. Jo, e ma së përmendë, sepse së shtë në mojshme. Në këndështrimin tënë, pëse nuk e meriton? Qfar, dhe më thonë, qfar ki parë ti tek, a jo sa jo, që e ki parë që relativisht nuk e meriton atë, dhe më thonë, atë njohje që ka, ose atë dhoj grupi njohje audiencë që mund të ketë krijuar. I mungon profesionalizmi të thosha. Ku e dalon ti për shembull, sepse ai në këndërshtimin e personave tjerë mund të jetë shumë më mirë. Më kupton drejtimin e pyetjes se nuk kam asgjë personale. Patjetër, jo ta them kështu. Ai ka bërë një boom ndoshta në karrierën e tij, ka marrë super famë ai ose ajo, edhe po mbahen atë nivel. A, që do thotë pra nuk sill asnjëherë një ndryshim. Ka ndonjë një pëlqim ndoshta, domethënë ka pas një këngë suksesshme, një pjesë suksesshme, edhe ka bërë një boom. Që të thuash pra, pas asaj pjese duhet kësi edhe dishka më të fortë, jo që ndroj gjithë më. Po fakt edhe ka edhe këngëtarë... Jo, gjithë mund pjesa ma mirë e mundshme pëlqejet. Ka prej asaj që mund të ke një pjesë shumë demode, një këngë shumë demode, edhe por ka pasur sukses. Dhe ka sukses, sepse tillë njofim shumë si unë si ti. Në fakt, po flasë vetëm për artistët të rinjë, po janë edhe të njohur dhe ndër komtar që ndosht të afare mirë edhe me një fjallë, s'po them fjallin, por edhe me një fjallë të një pjesë ndosht të kritësisht pa lidhje thjesht, ka pasur agime, ka pas buj aksidentalisht, por janë bërë të fashë, edhe nuk janë kundra tyre. Dhe nuk të ratë më në themi ju lumë të, një farë mënyre kur nuk qëndron këj kontroli në treng mes ati amatorit dhe profesionistit, a i që ja del pastaj kush është i Zoti? A di si është shprehja tjetër? Po, e besoj e di Aldo. Duhet ta kem. Thot kush është i Zoti? Mos ti shkoj zimoti, është ashtu apo jo?
Se di se një raport që një gjë në shumë në është e akoma i vogël, pra ndaj. Do të dëgjosh, do thot pra, është prej e vjetër kjo që përdor më shumë edhe në Shkodër. Por nuk i dihet, gjithmonë e rëndësishme është te, si të jemi të pasër në atë çfarë të bëjmë, të mbështesim të rinjtë, kryesisht kolegë miq, pra të punojmë pasër në atë, të sillim diçka të mirë, nëse mund ta themi të bëjmë një lloj klasifikimi. Edhe këtë që ato persona që kanë arritur ashtu famën, besoj që janë shumë koshienta për atë famë që kanë. Ti mendon pra që një ditë do të lodhen? Do të lodhen, do shkojnë deri diku dhe mbas shiko, atë do tali diçka tjetër. Ka një diçka, po të flasim sot për emrat, më e flasim Michael Jackson, Queen, etj, etj. Pa kalu ma larg dhe më thonë të pjesë. Po ata janë të pak thyrësh, muzika dyre nuk vdes kur. Ja, po prejtë që do të themë në të shi, ato dëgjohen akoma sot dhe dëgjohen edhe pas 100 viteve të zonë. Nërsa një x person do dëgjohet sot, pas një muaj, një viti, por jo më shumë. Në fakt, ku ta shikosh që janë shumë me emra, në mendje me vinë aq shumë, sepse nuk do të përmend asnjë, sepse unë jam gjithmonë me parimin, çdo njeri, çdo individ, bën zgjedhjen e vet në këtë jetë. E mirë, e gabuar, është tjetër kusht për ta gjykuar. Është zgjedhje individuale. Sikur ti për shembull ke zgjedhur në këtë rast instrumentin e fizharmonikës, dikush tjetër ndoshta ka zgjedhur violinin e të tjera, ndoshta mund të pëlqesh shumë kujt, por mund të pëlqesh pa kujt. Pak rëndësi ka kjo, ndoshta në prezantim dikush më adhuron, dikush ndoshta më gjykon. Pra, po flas në përgjësinë totale. Përgjësia, kjo është dëshirë individuale gjithë së cilit, janë gjithë së cilit, por relativisht ka shumë emra të njohur në çdo fush që kanë bërë një jehon, që kanë qenë të mirë dhe po ta shikosh, ndoshta kanë kuptuar këtë botën e errët të tregut, brenda tregut të kulturës, mund të themi artit, dhe janë tërhequr mbrapa se kanë parë që ndoshta që mund të jenë shumë të mirë që ata që çndrojnë sot fuqishëm në treg. Ah, okay, është edhe kjo pjesa e demoralizimit siç e quajnë gjon popullore. E kanë parë që ndoshta metoda e sinqert, po ta themi, e drejt për drejtë tyre nuk ka lejtur. Sot po ta shikojmë, kemi hyrë një tregu komercial që nuk do di ku të dalim, por është zgjedhje që kanë bërë dhe nuk e di, nuk mund ta përkufizoj unë se jam profesioniste për atë punë. Ajo vjen nga këmbgulja e gjithë secilit dhe mënyra se si unë duhet ta serviroj ty artin tim, domethënë ajo është zgjedhje individuale. Nëse ai është tërhekur sepse për mendimin tim nuk ka këmbgulur sa duhet, një pjesë e gabimit qëndron edhe tek ai person. Pra, po thua që mja, kur të kesh talentin, është mirë të sakrifikosh për atë pjesë dhe të shikosh deri ku ecën, a? Pa tjetër, jo deri ku ecën, për të bësh pa mundur të realizosh ëndër që ke pas fillim. Qo se ti nuk i realizon ato objektivat që ti ke, ndërko, jemi 10 minuta atë fundit dhe do të di çfarë ëndre ka Aldoja që ka dëshirë në dalmë të afër ta realizoj, pra që i ka vendosur vetes një ndoshta një dalmë krejtësisht të afër që unë dua të bëj këtë gjë, dua të arrij këtë gjë. Okej, janë objektivat që kena sezonal, edhe ato që janë jo sezonal, domethënë. Por do përmendja këto jo sezonale. Sezonalet janë akoma pak të fshehta. Është që të arri në pikat më të larta që mund të ketë arrit një instrumentist shqiptar, masak fizharmonikist, në fizharmonik. Që pra, mendon që është pika më e lartë për ty deri më tani. Do të thonë, ky është objektivi jot për momentin. Objektivi është që të sjellë atë që ndoshta bota ka pas më përpara, po të sjellë në një nivel të jashtëzakonshëm instrumentin e fizharmonikës. Dhe t'ja unë profesor si shqiptar në oshta, nuk e di. Po, di shka kërë një plan, zbulove, po zbulove pak sa. Ja, ka shta. Po, tani, e besoj që publiku e ka kuptuar një pjesë. Në uroj që në studin e StarTrend të kthehesh për sëri, dhe më thonë, shpeshherë unë përmend ato çmime që mund merren edhe jashtë vendit, sepse ndoshta aty është mundësia e konkurrimit, më e drejtë, më e madhe, më e vështirë duhet ta pranon, por vështirësia të ndihmon të rritesh në jetë, në karrierë, aq më pak në profesione të tilla që gjithmonë ndon punë. Absolutisht, absolutisht. Alun duroj suksese. Faleminderit që ishe në studion e StarTrend, faleminderit që na bëre një hapje kaq të bukur. Jo, do thosha një diçka tjetër. Po, fal, StarTrend besoj se është një nga ato emisione që i ka dhënë për krahjen shumë trive dhe besoj duhet vlerësu kjo puna që po bëhet, sepse ne deri tash po flasim për mungesën e mbështetjes të artistave dhe aktualisht unë po mbështetem nga një emision, apo jo. Po dëgjojm, po marr një minutazh, i cili nuk më zgjon vetëm mua, zgjon shumë kujt, edhe do të jepet shumë kujt. Besoj se duhen vërsu gjëra të tilla për dikë janë shumë vogla, po në vërtet për një artist duhen vërsu. Unë falenderoj në radhë parë për fjalët që çdo kush e vlerëson, por vetë domethënë qëllimi i mediave në tërësi, konkretisht edhe Star Plus, jo vetëm në emisionin Star Trek, por në emisione shumë të tjera që bëhen këtu në Star Plus, janë të rinj të cilët ndoshta Shkodra nuk është se i ka parë, nuk është se i ka dëgjuar shumë, por mundohemi më aq sa kemi hapësirë, më aq sa kemi mundësi, nuk po flas vetëm për të rinjt në Shkodër. Ne kemi pas ndoshta
thashta po ti vendosesh në peshore kemi pasur më shumë edhe nga rrethet e tjera. Sinqerisht e them këtë, që në fillim në muajin shtator të Star Trendit dhe deri në mbylljet e këtij sezoni do të kemi jo vetëm në fushën e artistëve, në çfarëdo lloj fushe, qoftë teknologji, unë kam thënë vazhdimisht dhe vazhdoj të arri përsëris, formati e emisioneve dhe konkretisht si Star Plus është në përkrahje të publikut, në përkrahje të problemeve të publikut dhe kryesisht Star Trendi në përkrahjeve të artistëve jo vetëm të Shkodrës, por edhe me të interin që punojnë fort. Ndoshta unë kam thënë edhe në puntatë të tjera me Star Trend kemi dëshmuar që nuk ka vetëm të rinj që rrin kafeneve dhe internetit, ka të rinj që studiojnë, punojnë, fundjavën, mundohen të sigurojnë me instrumentet e tyre ato të pak të ardhura që fatkeqësisht ky është tregu jon, të sigurojnë normalisht nevojat e tyre personale. Faleminderit edhe një herë Aldo, të uroj suksese dhe pafund edhe në shkollën që keni nisur. Shumë faleminderit. Ndërkohë, miqë të Star Trend kemi pasur në studion sot Aldo Marku, një djalë i cili me një instrument u do ta shuaja të veçantë, të vështirë, por të bukur, dhe besoj që nuk mungon asnjëherë në Antonetet Le, por edhe më tepër. Ndërkohë, duhet ju falenderoj që keni qëndruar në shoqërinë tonë deri në këtë moment, së bashku do të shihemi në emisionin tjetër. Ju dua shumë dhe ju përshëndes shumë fort.